kalzuam në gjykatën kushtetuese kërkesën tonë për ta vlerësuar kushtetuesinë e vizit për ratifikimin e marrëveshjes së pandërkombëtare siç po quhet në mes të Kosovës dhe Serbisë, pra për normalizimin e marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë. Këtë kontestim ne e kemi bërë në dy rrafshe, edhe e kemi kontestuar në rrafshin procedural për të miratimit të saj dhe shkeljet procedurale që ati kemi listuar aty, e që e kanë ndërtuar këtë ratifikim marrëveshje. Dhe në anë tjetër e kemi kontestuar edhe në aspektin përmbajtësor, për shkak se përmbajtja e kësaj marrëveshje ndërkombëtare është në kundërshtim me ligjin pozitiv në Kosovë, është në kundërshtim me kushtetutën e Republikës së Kosovës dhe veçanërisht me rendin kushtetues dhe republikan të vendit. Prandaj, siç kemi thënë më herët, ne këtë marrëveshje dhe të gjitha efektet e saj që do të prodhohen në vazhdim, do t'i kontestojmë në të gjitha mënyrat demokratike që kemi në dispozicion, vetëm e vetëm për ta pamundësuar zbatimin e tyre në Republikën e Kosovës. Çfarë nëse gjykata hedh kushtet këtë kundërshtim tuaj? Argumentet që kemi prezentuar ne aty janë argumente të fuqishme të shkeljes së rendit kushtetues të Kosovës edhe vetë kushtetutës së Republikës së Kosovës, edhe në aspektin e drejtave të njerit, edhe në aspektin e parimit të barazisë së qytetarëve, edhe në aspektin e unitetit teritorial, unitetit ligjor dhe unitetit fiskal që e garanton kushtetuta Republikës së Kosovës e që i shkel kemë marrëveshje. Prandaj konsiderojmë që edhe në aspektin procedural, edhe në aspektin përmbajtësor ka jashtëzakonisht shumë argumente për ta shpallur këtë marrëveshje në kundërshtim me kushtetutën e Republikës së Kosovës dhe kështu për ta shfuqizuar. Primeri për kësaj marrëveshje kemi një tjetër pjellë të kësaj marrëveshje që është ligji për amnistinë, e cili mund të votohet nga deputetët e kuvendit. Si vlerësohet kjo, atë do të merrni hapat në gjashëm edhe për këtë marrëveshje? Natyrisht që ne jemi duke kundërshtuar këtë ligjë dhe do ta kundërshtojmë për të mos e miratuar atë në kuvend. Dhe e thash edhe në fillim që ne krejt prodhimet e efektet e kësaj marrëveshje do t'i kontestojmë në të gjitha mënyrat, që në kupton edhe përmes gjykatës. Sa është imuni? A do të pajtoni me vendimin që do dalë nga gjykata kushtetuese, çfarë do të qofsaj? Po vendimi i gjykatës kushtetuese, siç e dini ju, është vendimi i cili nuk ka se ku të apelohet. Pra gjykata kushtetuese si një gjykatë më e lartë në vend, pra që nuk ka një gjykatë tjetër në cilë mund shme apeluat vendim, ajo është i pa apelushëm. Kjo nuk nuk nështë që ne do të pajtohemi, po që se shojmë që ajo vendim nuk është në përputhje me jurisprudencën kushtetuese edhe me kompetencat kushtetuese që i ka kjo gjykatë. Mirë po në aspektin institucional, brenda Kosovës është pa mundshme që në nërmarë është një mas tjetër kundër një vendimi gjykatës kushtetuese. Po kjo nuk i vjen që ne pajtohemi, po thjeshtë që nuk kemi çfarë bëjmë në rrugën e gjyqësorit për ta kontestuar këtë vendim. Sa është imun e gjykata kushtetuese ka shi presionit përkombëtar ose u paqe kuvendit të Kosovës? Nuk është imun. Sa është imune ndaj ndikimeve politike të vendorëve dhe ndërkombëtarëve, mendoj që ka dëshmuar disa herë kjo gjykatë kushtetuese që nuk është imune, po ne prapë mendojmë që është detyrë e kësaj gjykate që të merë vendimet në bazë të kushtetutës, e jo në bazë të qëndrimeve politike të cilës do instancë që vepron në Kosovë, qoftë formalisht, qoftë jo formalisht. Dhe rrjedhimisht e kërkojmë nga gjykata kushtetuese që vendimin për këtë kërkesë tonën ta merë në bazë të parimeve kushtetuese edhe në bazë të frymës, por edhe letrës së kushtetuesit të Republikës Kosovës, e jo në bazë të atyre personave të cilët gjatë ditës vajtojnë për demokraci e gjatë natës e shkeljen me dy këmbë secilin parim edhe rregull institucional në Kosovë.